20 E ku je njoftu me grun tune? Ha? Ku je njoftu me grun Klas. tune? A, në klas. Klas. O, Me sa qenë se mirë. dëgjo, tash klas nuk kemi qenë, po kemi qenë gjenerat, po klasa jeme ka qenë shumë e dobët. Shumë e dobët, kemi qenë vetëm një, dy, dy, tre nxënësa kanë qenë superior, edhe na kretë shumë mirë, mirë, edhe tani na kanë bashku me klasa tjera. Zakonisht çdo ditë na kanë bashku me klasa tjera se kemi qenë Do zhlë. me i në shtas pak. Zhlë, vlla, probleme. Unë e bësha shumë probleme kështu. E qysh ke momenti parë kur u njoftut? Që po ta tregoj? Unë kom qenë shumë i dobët matematik, edhe ajo unë që me mu. Edhe ka qenë ma e madhe, me kështu me trupa, din? 13 vjetë kom pas, klasën e 5 kom qenë, edhe matematik diçka, edhe ajo më ndihmoi mu matematik, a din me kryat e tjera, tash, më, e po tha, tash për sot je dashura jeme, që kjo edhe kena kalu, e kena nise. Ajo ka pas gjyshën, se s'ka pas femra në familje tyre. Ka qenë vajza e parë, a din? Edhe gjyshja, karet, e ka dhënë mbështetje, dashuri shumë të madhe bashkëshortës time. E ka ndash shumë. Edhe kjo gjithmonë gjyshja, axha, kret pare i japshin kësaj. Kjo ka pas gjithmonë pare. Në shkollë. Edhe unë në shkollë, edhe më bleki bureka mua. Bureka. Edhe kështu që, tani kena vazhdu, tani kam shku në Prizren shkollë, kjo ka shku gjimnaz Rahovec, vetëm një gjenerata ka qenë mami, fermier mami, edhe kam pa hajrë shumë, që saj... Hygerta! A e një shku bashkë në Zvicër, Po a? thirin dhomën e rrëfimeve. Unë e kam shku për shkak luftës. Dhomën e rrëfimeve, ty. Gjatë luftës, në 98-ën, me 22-3 kurik, kam shku për Gjermani. A ne ke marrë masanej? Jo, unë e kam marrë këtu një vit, me kry klasën e tretë, se kum hup një vjet, me kry klasën e tretë me korrespondent. Tani, kum shku me pasaport shokëve. Ma e pasaportin për mije, Jo. as dru me fotografi, Jo, as ku gjo. Prishtin, baze. Hiq, as dru me as ku gjo. Kum nejt atje 3-4 muj, kum marrë këtu klasën e 4 kum kry, apet. Kur kum kry klasën e 4, jam kthy atje, jam fiju këtu njerë, gjysha jam e ka kap telefonin, e ka thirr babën tem, ka thonë, qyre, A ke di bu çka ka martesë? tre? A, jo, me që ku gjë s'kum bu, as fejes, as ku gjë. Qyre, kështu është puna. Çka djali pe don çikën, para se me aty e din që po, ajde, ka dit baba jem që kum kalu, a din nëna jem, këtë ka dit se na jemi një çift që 13-14 vjet kena dalë kështu, janë këtë Rahoveci ka dit, a din, a kupton, e ka ardhë interesant. Edhe tani, dy të nërë, të më thonë, që jam kthy, i bjen 3 erë. Era e parë, luft, ku marrë me kry klasën e tretë, edhe një klasën e katër. Me pasaport shokëve. Fati bre, dy të nërë jam zhdryp të Curi. Më falë, tre të nërë jam zhdryp të Curi. Dhe më thonë, me pasaport një shok. Edhe për mi. Ma ka thonë vizën C, për mi C, ka qenë kështu atë. As du me fotografia, as ku gjo, i që që që. Fati. Edhe tani... Ti e përdor emrin ati? A? A e përdor emrin ati, kur shkoj shë? Po, me unë e kum studiu, një javë kur ma ka thonë mu, shka jam, ku banon, tek banon, krejt, a din frangjisht, ata Zvicër, Gjerman nuk din frangjisht shumë, a din edhe nuk pysin, a din shumë, po, i kësha shumë, taman, visha të shalteri, unë e kinë se më ka ra diçka poshtë, a din, e ta këshira, edhe që shtu ku malu, a kupton, interesant. Tani, kur jam, gjysha jam e ka thirr babën tem, ta pedon, a nena, knena, edhe ka shku axha jem i ndjeri, Avdyl Rexha, ka shku me kërku dorën, a sa pas ju e faqe, kupton se na jena kon edhe qatë ditë që jam feju, mas 2-3 ditë unë jam nis apet në Zvicër, edhe në pas pak kohë e kom marrë zezën gruje. E kom pru në Zvicër edhe mo, derisa kena fitu letra, nuk kena këthy. A e ki pasoshin Zvicërana? Krejt. Unë dy djemt, motra, vllau, krejt.